Përshëndetje të gjithëve. Ashtu si që kam potencu në videot e mahershme, po vazhdoj serinë e videove demantuese lidhur me akuzat që janë bërë nga anëtarët e Këshillit Drejtues nga radhët e Senatit drejtuar rektorit në dokumentin i cili tashmë është bërë publik, edhe kjo ka për qëllim do të thotë që ti demantoj pikat që janë adresuar atje. Në videon e 4 i do të përfshi disa elemente, do të flas për pretendimet që janë bërë për tentim të centralizimit kompetencave apo përpjekjeve për dobësu njësitë akademike, trajtime selektive, po ashtu do të flas edhe për elementet që janë si pretendim i pengimit stafit akademik për të aplikuar projekte edhe shumë elemente të tjera të cilat kanë bëjnë me aktivitetet që janë ndërmarrë për të më blokuar edhe për të ardhur deri në një situatë ku të arrihet qëllimi i tyre tashmë i njohur botërisht. Atëherë, sa i përket pikës së parë, tentimit për centralizim të kompetencave dhe dobësim njësive akademike, andaj aty është përmend emaili datës 18 shtator 2025, pra për hir korrekcisë, zyra e personelit e ka dërguar një email tek anëtarët e stafit akademik, ku i ka informuar që për pushimet vjetore, pushimet e leonisë, pushimet mjekësore dhe pushimet tjera që ka përfshihen sipas ligjit për zyrtar publik, duhet të plotësohet një formë e cila është bashkangjitur në email edhe një herë është kërkuar që ajo formë të plotësohet në momentin kur kërkohen pushime. Në këtë email është potencu po ashtu që rektori është duke planifikuar sistemimin e dokumentacionit të stafit akademik, bartjen e dosjeve nga njësitë akademike në rektorat, pra në zyrën e personelit, të gjitha kërkesat e pushimeve apo dokumentet e tjera që kanë të bëjnë me vjeshmërinë në punë do t'i vendosin në dosjen e secilit zyrtar. Pra këtu nuk kemi të bëjmë absolutisht me asnjë qëllim për dobësuar njësitë akademike, mirë po qëllimi është që të kemi dosjet e plotësuara për shkak se kemi mungesë ose nuk kemi zyre të personelit në njësi akademike, kemi zyre të personelit në rektorat, edhe me rastin për shembull që jemi ballafaqu, ku siç dihet stafi akademik e kanë për obligim që t'i plotësojnë ose t'i vendosin dokumentacionin e tyre në e-akreditimi, edhe në fund e kanë një dokument që e plotësojnë si deklaratën betim, ku zotohen që gjitha dokumentet e vendosura janë dokumente origjinale, mirë po përkundër deklaratave të tilla kemi hasën raste ku kemi staf akademik i cili ka guximin të ndërhyjë në diplomën e tij saj edhe të editojë dhe fshi notën mesatare, kështu që në momentin kur kemi identifikuar një rast të tillë dhe kam adresuar më një herë tek menaxhmenti i njësisë përkatëse, edhe kam kërkuar dokumentin e diplomën e notarizuar që të sillet në formë urgjente. Ne në rektorat nuk kemi pas dosje të stafit përkatës, njësisë i është dashur që brenda ditës të siguroj edhe ashtu ka sjell stafi në fjalë dosjen ose le të themi diplomën edhe origjinale të paedituara edhe kemi kompletuar në dosje. Kështu që për atë arsye është shumë e rëndësishme që të kemi dosjen e stafit komplet, qoftë akademik administrativ, në zyrën e personelit dhe zyra e personelit jetë përgjegjëse për çdo dokument të jetë përgjegjëse edhe për pushimet vjetore, mjekësore, cilat do të kompletohen brenda dosjes së stafit, edhe në këtë formë të kemi do të thotë gjithçka funksionale. Kështu që nuk kemi absolutisht ndonjë qëllim për të dobësuar njësitë akademike, përkundrazi qëllimi im është që ti fuqizoj njësitë akademike, që të i zgjidhin çështjet brenda njësisë, sepse kanë këshillin në fakultetit, kanë njësinë e menaxhmentit të njësisë akademike, edhe në këtë formë do thotë të zgjidhin çështjet dhe mos të vinë në rektorat për të gjetur zgjidhje. Sa i përket pretendimit dytë që kemi pengim të stafit në aplikim në projekte, do të thotë këtu flitet për projekte ndërkombëtare të natyrës së thirrjeve Erasmus, andaj në pretendimet e ngritura është përmend emaili i datës 20 tetor 2025, ku e kemi profesorin Arbend që i adreson dekanit të njësisë akademike nga shkencat sociale, lidhur me një mundësi që e ka kontaktuar dikush për të aplikuar si në thirrjen cross border,
edhe unë informohem prej dekanit, e falenderoj dekanin dhe informoj që kemi 3 kërkesat e tjera nga dhe zyra i ROS është duke punuar në aplikim. Profesori Arben, do thot, ka qenë pjesë e menaxhmentit, bashkëpunëtor himi, projektor, edhe kam thënë që profesori Arben dhe kam vendosur në email, e di që universiteti ka një zyrë të bashkëpunimit ndërkombëtar, ka një rektor, ka dhe një person ligjor që nënshkruan, që në shumë të rasteve është rektor ose nëse rektori autorizon dikon tjetër. Kështu që e di në rastin është në dieni për rastet që nëse ka aplikime në cilat nuk kem qenë të informuar si menaxhment, si zyre i ROS, ne nuk personalisht nuk i nënshkruaj, për shkak se me të ardhur në menaxhment me 1 tetor të vitit 2023, unë dhe ish projektorja na është dash 6 muaj deri 1 vit derisa i kemi te kalu strukturat paralele brenda universitetit, të cilat kanë qenë në zyre të bashkëpunimit, jo në zyre të bashkëpunimit ndërkombëtar, po e kanë luajtur rolin e zyreve paralele të bashkëpunimit ndërkombëtar, edhe derisa i kemi marrë qasjet e paautorizuara të personelit brenda universitetit, të cilët në formë të paautorizuara kanë pas qasje në platformat e ndryshme, për shkak të mungesës së pranim dorëzimit të detyrave në të kaluarën. Kështu që këtu nuk kemi absolutisht asnjë element për me bloku askënd. Për hir të korrekcisë dua të informoj që tash se fundmin në Erasmus Join Info Session Day, good practice në një prej prezantimeve kam hiezu me ngjyrë të verdhë, thot share the project idea immediately with your higher education institution management. Pra thot ndaje idenë tonë të projektit me njëherë me menaxhmentin e institucionit prej nga vjen, edhe informo ata për qëllimit e aplikimit. Kjo është një prej elementeve të para që duhet me informu, edhe ajo është një praktikë e duhur të cilën e kam respektuar edhe logjikisht para se me e pa këtë slide, dhe i inkuroj gjithë stafin akademik që dojnë me apliku në projekte edhe bashkëpunime të ndryshme të kontaktojnë zyren i ROS ose do të thotë rektorin, prorektorët, edhe në këtë rast ne të vazhdojmë tutje. Këtu nuk ka asnjë element që ka për qëllim të pengoj dikon. Kemi tjetër trajtim selektiv njësive akademike. Nuk është absolutisht e vërtetë që kemi kam pas ose është bën ndonjë trajtim, jo është bën ndonjë trajtim selektiv njësive akademike, përkundrazi disa njësi akademike janë më aktive në aktivitetet me studentë, aktivitete hulumtuese dhe aktivitete ekstrakurrikulare. Disa njësi tjera janë më aktive në thashë theme, kështu që në pjesën e transmetimit ose daljen në webfaqe kuptohet që më prezencë kanë ato që janë më aktive me punën e duhur të njësisë akademike, edhe këtu nuk kemi asnjë element ndonjë trajtimi selektiv, thjesht disa janë më aktive, disa vetë janë më pak aktive. Kemi një pikë shtesë që dua të adresoj. Kohët e fundit, do të thotë janë anëtarët e Këshillit Drejtues nga radhët e Senatit në koordinim me stafin, me një pjesë të stafit brenda, kanë po përpjekje që të vazhduar që të instrumentalizojnë edhe studentët, këshillet e studentëve në njësi përkatëse, që të tentojnë edhe të qohen në formë të protestave për të goditur menaxhmentin, rektorin në këtë rast, edhe kemi pas disa raste të tilla. Unë i bëj thirrje publike të gjithë studentëve që të mos binë prej interesave personale të individëve të caktuar nga radhët e stafit akademik në Universitetin Fëmijë Agani Gjakov. Si menaxhment jemi konë çdo herë i hapur që të bashkëpunojmë me studentët në të mirën e tyre edhe në ofrimin e kushteve më të mira, duke i ofruar zgjidhje të cilat do të ndikojnë direkt në përmirësimin ose rritjen e cilësisë në mësimdhënie dhe mësimdhënie. Kështu që ju lutem, fokusoni në studimet tuaja, në zhvillimin tuaj profesional, edhe mos u bëheni pjesë përpjekjeve për të ju instrumentalizuar për interesa personale. Diçka që është shumë e rëndësishme, do thotë në mbledhjen e datës 12/12/2025, ditë e premte, ka qenë mbledhje e Këshillit Drejtues, ku në atë mbledhje do thotë ka qenë një vazhdimsi
e mbledhjes 21/11/2025 me disa pika shtesë, kështu pika të ndryshme, ku në atë mbledhje nuk u miratua raporti, u refuzua miratimi raportit për vitin 2024, edhe pasi zyra e financave ka sjellë edhe një sqarim shtesë, edhe po ashtu refuzun edhe miratimi i 3 muajorshëve për vitin 2025, edhe si rrjedhoi, do thotë në atë mbledhje u kërkua, do thotë largimi tim prej sallës, do thotë për hir të një pike që kam pas me trajtu, edhe u kërkua, do thotë shkarkimi im. Edhe nga votimi që është bo, konstatoj që ka dështu, do thotë shkarkimi i rektorit me 4 vota për shkarkim, edhe do thotë të cilat janë të pamjaftueshme për të shkarkuar një rektor duke u bazuar në statut, edhe do thotë ajo ka qenë veç më e ditur, mirë po përpjekjet ka qenë vazhduara që të sjellin destabilitet në universitet. Ajo çka unë dua të adresoj përmes kësaj video, ashtu para se me mbyll këtë seri të videove, t'i bëj thirrje gjithë stafit akademik, stafit administrativ, studentëve që të vazhdojmë punën, t'i kthehemi normalitetit, bashkëpunimit. Unë personalisht me askënd nuk kam asgjë personale, mirë po jam i panegociueshëm për dëmtim të universitetit ose për trajtim jo të duhur të strukturave menaxheriale, edhe njëherët jam i pa kompromis për veprimet të cilat janë në kundërshtim me ligjin, me rregulluarit edhe me legjislacionin fuqi. Jam pro bashkëpunimeve maksimalisht me secilin për jush në të mirën e institucionit, në të mirën e studentëve, në të mirën e përgjithshme. Kështu që i bëj thirrje t'i kthehemi normalitetin, vazhdojmë tutje, për shkak se shumë gjëra të tjera po na presin. Një prej elementeve që është duke pritur so kohë është plani strategjik i vitit 2026-2030, e cila është detyrë e Këshillit Drejtues, e anëtarëve të Këshillit Drejtues, e cila nuk është kompletuar ende, edhe këtë kohën, këtë energjinë e investuar në shkarkimin e rektorit, sikur ta kishit investuar në përgatitjen e planit strategjik, tani më do të kishim një plan të finalizuar, edhe do të thotë kishim ecë përpara, për shkak se vitin e ardhshëm kemi akreditimin institucional edhe kemi shumë punë për të bërë. Kështu që i bëj thirrje për unitet, për bashkëpunim, edhe të vazhdojmë bashkëpunojmë për të dërguar universitetin për lartësuar në përfaqësime të ndryshme, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, edhe uroj të dëgjohemi për të mirë. Ju falenderoj të gjithë mirat.